Mirë gjithë që pria gazirë në faktin nga lajmi që së shpejti në ekrani kombëtar të Vision Plus do të nis një reality show e cili na dërgon drejt jetës në fshat. Dhe ç'është e vërteta, nëse ne referohemi statistikave, i numri konsiderueshëm i popullsisë tonë jeton në fshat dhe ka një aktivitet aty. Do ishte shumë bukur të shikoni personazhe të njohur që mbjellin qep dhe mjelin lop. Kështu do thoja unë, për të parë të dalin pak jashtë nga ajo rutina e tyre plot shkëlqim që duket të paktën në kopertinat e revistave. Po për të kuptuar më sakt detaje, që publiku mos na pyes më do ku ndodhemi, cilat janë personazhet që do të futen, kur do të nisë ferma VIP dhe mbi të gjitha, përse duhet që VIP-a tan të kthehen pak punimit të tokës, të gjitha këto do mundohemi të diskutojmë sot me një panel shumë për shumë interesant. Sirian, jam e sigurt që do mbetemi te faktet sot. Te faktet, ne nuk dim gjë në fakt, pavarësisht se ndajmë të njëjtin ambient pune, punojmë këtu në Vision Plus, kemi kuptuar që produksioni ka qenë shumë hermetik kur vjen puna tek rrjedhja e informacionit. Gjithçka ne dim dhe të ftuarit tan din, ndoshta di dhe për shumë se dim. Do jetë një grup personazhesh VIP të zgjedhur, të njohur për gjëra të ndryshme që bëjnë në jetë, besojmë do jetë profileve të ndryshme, por që e kanë titullin VIP dhe do jetojnë në një ambient i cili është diku tek 9000 metër katror i madh. Po. Shumë interesante. Imagjinoje, çfarë është pendur. Jo, po mendoj se çfarë punë do bënim unë dhe ti aty. Unë për shembull disha shumë e mirë në mbjelljen e patateve, besoj. Ashtu? Ke një punë në fshat? Po, ja, për shembull do isha perfekt në mbjelljen e lopëve. Mendon se po. Okej. Do duhet ta shohim se çfarë do të ndodhi pikërisht në këtë ferm të bukur, besoj, patjetër, për punët bujqësore që do të bëjnë aty, por më e rëndësishme është se kush do të bëjë të gjitha këto punë dhe si do të jenë të ndërtuara dinamikat. Por e nisim një herë me çfarë dihet dhe çfarë nuk dihet me panelin ton sot në studio. Andi Vrapi, gazetar i cili shpesh herë na përshpërit informacion me aq sa di dhe aq sa mund të thotë në studio televizive. Është pak e çuditshme që të vim këtu dhe ju të mësoni informacion të ri nga ne, duke qenë se ju punoni këtu, po okay. Do përpiqemi të bëjmë sikur ne dimë shumë se ju. Mirë, dhe për të kuptuar se çfarë do të ndodhë me hapësirën virtuale, cili ka qenë interes i shprehur nga publiku, dhe a kemi marrë pyetje se kush do të jenë pjesëmarrësit dhe kush do të moderojë fermën VIP, do na thojë të gjitha kolegja jonë, në këtë rast gazetarja Klodiana. Gjithashtu, me ne në studio është Orion Zeqira, i cili është speaker Folës Lajmesh në Vision Plus, por me një përvojë që edhe vjen nga një reality tjetër, për të kuptuar nëse do t'i thoshte po apo jo një ftese të radhës. Përshëndetje, tash do ta kapja pak ajo pjesa ande që tha, ju jeni këtu dhe dini më shumë. Ne dim, po bëjmë sikur s'dim. E pra. Prandaj kemi marrë këtë. Ne kanë çuditshëm. Ato që ne dim na i thua ti ti ne të bëjmë çoha. Oh, wow. Mirë, mos e tregoj njerëzve sekretet tona, siç që është. Mirë, po çe. Dërgo, tani ta marr pak rolin se më ka marr mallin bëj emisioni atë pjesën e dyve. Me sidomos besoj. Pjesë e dyve të dyve tani. Okej. Sigurisht si milet lopa. Me duar e rion. Po fika ma, ma se gove e kërë që duar me ti i të qëmë. Wow, kështë përgatitur disa gjërë, disa pyetje, fa i kështë rezervuar të për ju, por kjo ishte një rritë. Por... E kështë e ledoa s'ka lidhë se kështë aty. E ledoa, ha? Pra ka le cilë përgjigje. Nuk e dit, e kështë atë vjenë dhe nga brënda. Mirë, ne do t'ju bëjmë disa pyetje shumë interesantë nësot për të parë, nëse ju do ishit... Për të kuptuar se sa ju e njini fshatin apo jo dhe raportin që kemi me fshatin, unë jo më kote thash që ne jemi një pjesë e konsiderueshme popullsisë, jetojmë nga fshat, jetojmë fshat, vim nga fshati, kështu që ndonjëherë mirë është t'i kthehemi tokës edhe të kuptojmë vlerën që ka punë. Dhe kjo është gjë shumë e mirë edhe për fermën, sepse besoj për një brez pak më të ri se ne, është me të vërtet gjë e mirë të mësojnë se si, sepse shpesh herë njerëzit do të thonë, jam kam një gjë, kam një bindje që fëmijët po ti pyesësh sot, kujtoj se veza mund të bëhet edhe në fabrikë. Sepse nuk e dinë atë procesin se si bëhet nga pula ose se si shumë që del nga lopa, dhe unë që po ta pyesësh edhe okay, fabrika se e kam parë atje që kalojnë ato kuti kështu. Kështu që besoj është edhe një emision edukativ përveç se sfidave që do ketë. Do ketë sfida sipas teje dhe a do të thoje po një ftese po nis nga këtu një. Më thënë, me këtë pyetje që ma bëri në këto momente me gjërat që kam, them jo. Por? Por në një të ardhme kur mos thuaj kur thon, ti mos e them të që pastaj bëjmë viral masa vite që thonë ishin që thave pastaj. Mirë, pra gjën se morëm i përgjithë nga Rioni që këtë herë në fermën VIP nuk do të bëjmë. Do futeni apo? Ju të dy do futeni. Kemi një punë. Mund ta bëni nga ferma live atje. Nga ferma. Po atje ka 9000 metra katror, m'fal. E hapi këtë masë, këtë duhet ta mendojmë. Po shumë, le ta mendojnë auto. Se është koha e duhur në fakt që mbillen qep tani, kështu që pse jo. Vdiqe me qep, po pse vi me qep. Sepse vura re që media të ishin kujdesur thoni që VIP-a që mbjellin qep dhe mjelin lop. Kaq kishin
shkuar sa pun ka fshati. Do pastroni, do pastroni lopë, do pastroni dhi, dele që do ketë aty. Jeton fshat. Pa, pa në periferi. Okej. Çfarë ke rrotu? Jo, unë s'kam asgjë. Jeton në fshat, në këto rezidenca apo në fshat? A pa, jo, në vila, në vila tre kaqe. Në vila tre kaqe me 5000 metër katror obor. Po, shiko, kur mora vesh fillim që do niste një format si Ferma VIP, mua më pëlqeu, pavarësisht se njerëzit gjithmonë shohin me skepticizëm çdo format të ri që bëhet për herë të parë, sidomos në Shqipëri. Po, mua më pëlqen sepse e para duke qenë se ne shumica e popullsisë tonë është nga fshati ose jeton në fshat, lidhja që do ketë me këtë program dihet shumë më fort se vin nga eksperjenca që i kanë jetuar ose që jetojnë aktualisht. Dhe fakti që janë personazhe të njohur ata që vijnë në ditën e përditshme që ka shumica e shqiptarëve e bën akoma më shumë të lidhshëm me publikun. Plus pasaj shto dhe fakti që disa herë shumë prej kolegëve tan kanë tentuar të bëjnë një format të ngjashëm, po programe në Ferma dhe kanë qenë goxhat të suksesshëm dhe në shpërndarje, edhe në klikime, edhe në interesin e njerëzve, kështu që mendoj që është një gjetje shumë e mirë për të konkuruar në këtë tregun që realitet sot vetëm ne kemi ngel pa bën realitet sot. Pra, kemi të bëjmë me realitetin shqiptar, Fermën, fshatin dhe gjithçka sillet rrotull tyre dhe këto personazhe të VIP që ne i shohim përmes rrjeteve sociale për jetën glamoroze që ata bën. Pra një histori. Me sa kemi dëgjuar, me sa kam dëgjuar unë dhe nuk keni dëgjuar ju sigurisht. Okay. Kasti është goxha i mirë, domethënë ka personazhe të gjithë niveleve të mundshme të VIP-llokut, le të themi, nga aktor, moderator, këngëtar, njerëz model me shumë emër, edhe personazhe të TikTokut, pavarësisht se ndonjëherë njerëzit nuk janë shumë dashamirës dhe personajëve TikTokut, por emrat që kanë qarkulluar akoma jo në media, janë emrat goxha interesant. Ashtu, o? Pse më shifni sikur se dini? Jo, unë përpara po dëgjoj në fakt që ka emra të përveçëm nga TikToku që do të jenë. Ka pasur thashë themi që do të ketë emra, por kemi një emër. Emrat e personajëve të emrat e personajëve të TikToku sa ka reality show që bëhen gjithmonë janë përmenden për të qenë pjesë aty, pastaj në fund nuk është se i kemi parë, por ka edhe në TikTok personazhe shumë interesante që nuk ka si lloj gjë, nuk do të thonë, edhe TikToku nuk është gjithmonë me njerëz të cilët nuk janë të denjë për ekran. Po, ka edhe njerëz të cilët janë vërtet kanë gjetur atë lloj dritare për të shprehur le të themi aty botën e tyre të brendshme ose atë çfarë ata mendojnë për gjërat, kështu që edhe ata besoj janë pjesë e realitetit ku ne jetojmë, dhe pse jo edhe mund t'i quajmë edhe personazhet publik, nuk po themi VIP, po personazhe publik. Mirë, para se të vazhdojmë tek këto pyetjet tona pikante për fshatin, ta pyesim pak edhe kolegen ton se në cilin drejtim ka shkuar më tepër interesi. Çfarë keni evidentuar ju në trafikun e webit? Kush është shkuar më shumë? Cili lajm? Sekret. Atëherë janë ndër lajmet që klikohen dhe ndiqen më shumë. Njerëzit janë vazhdimisht duke komentuar, sidomos tek ato fotot me personazhe të mije, kush është ky personazh, kush është ky tjetri, dhe me sa ka dëgjuar dhe Anti, personazhet do jenë shumë interesante. Dhe njerëzit janë vazhdimisht tek këto lajme, le të themi, mezi po e presin, sepse do jetë diçka ndryshe, do ketë dinamik, nuk do jetë nga këto programet e mërzitshme që thjesht një grumbull VIP aty mblidhen, nuk bëjnë asnjë lloj gjëje, por do ketë dinamik. Do jetë goxha interesante. Dhe njerëzit mezi po e presin. Në çfarë po imagjinoj në këto momente do ketë debate pafund. Jo vetëm. Po se do ketë personazhe që ti prishin lojën personazhe. Po jo vetëm lojën, por imagjinosh që ti duhet të çohesh pavarësisht atë nuk e ke sensin e kohës, nuk e di se do funksionoj, nuk është se e njohim shumë si format, me çfarë kemi parë nëpër rrjetet sociale ose YouTube. Është një format kudo në botë. Po, po në Australi. Domethënë, e kemi ndjekur pjesë, pak tek pjesa italianit, tek greku kemi futur, kemi parë video për ta parë se si funksionon si gjë, dhe është vërtet shumë interesante, po vetëm kur mendon pjesën që ti duhet të çohesh në mëngjes herët ose ti do një qetësi thënë për të fjetur dhe do të këndoj gjeli, do të pllasi lopa, apo ku di jom se çfarë kafshë tjera ka atje, dhe ti duhet të çohesh. Si do të bëj VIP-a tan pa branch pyes veten. Do duhet ta përgatisni veten. Po besoj çmimi do të jetë. Mos harosh gjë shumë e mirë, do çohesh mëngjes, do shkosh tek hoteli pulave, do marrësh veshin e freskët dhe mund ta konsumosh atë freskët ashtu siç është. Është shumë e shëndetshme. Është shumë gati. Është super. Është interesante. Mirë, më qenë se jemi tek emrat e përfolur, kemi dëgjuar, lexuar për këngëtar, për prezantues, dije kush e moderon? Fermën VIP.
Ju na thoni kush. Çfarë flitet në rrjetet sociale, çfarë flasin portalet? Ku duam? Janë zbuluar dy personazhe, që janë Androja Dushi dhe Beskallaku, ende nuk dihet në fakt roli që do ken. Por është e sigur që si banorët, si moderatorët do jenë goxha interesant dhe besoj që audienca do t'i pëlqej. Po për më shumë, kush do moderojë, kush do besi, besi do të jetë i deleguari në brenda në shtëpi, brenda në ferm, domethënë. Me sa di un formati. Zakonisht ta prezantojnë parë, do të njerëz të shtëpisë, domethënë pritësit këta nuk prezantohen banorët, kështu që pa aludojmë sikur banor, sigur janë banor, sigur janë ose prezantues ose diçka tjetër, por ndoshta mund të ketë surprizë, mund të jenë. Formati e do që një personazh është i deleguar i produksionit brenda në ferm, që ndan Besi e njeh me rolin që ka bërë një shumë të pjesë. Besi kam përshtypjen ka këtë lloj roli në ferm. Adrola nuk di ta them me siguri që është prezantuesja, se ka disa emra që përfliten lart e poshtë. Për shembull, po përflitet Arbana Osmani që mund tjetë, përflitet, është përfolur Bleona Qereti, është përfolur Fjeralba Ponari, janë përfolur shumë emra, po deri... Pse vetëm emra femrash? Nuk e kemi. Pse vetëm emra femrash? Po është ka një djalë brenda, është një emër, është një prezantues djalë brenda. Po në krye të punëve zakonisht janë... Plus, Vajzavu ka hije prezantimi i spektakleve të mëdhaja. Kush çon mund ta prezanton të përshëndet? Jo, thjesht më thash pse. Ndoshta do të ta prezanton edhe. Jo, nuk e kam aspiracë, nuk e bëj dot. Por thjesht do desha po të ngacmohet kjo pjesë mase do ndihen në një emër. Po tre emra nuk jam. Nuk jam. Emrat ti kanë qarkulluar pra ndër një emër. Po kujton më hermetik. Më hermetik se zakonisht. Jam i vetmi që thash emra nga YouTube 4. Un jam Tim Andi në këtë palestë, vetëm Andi po përmendoj. Po nëse do dalim tek personazhet, kush mendon? Ha, ti na thuaj me që i keni bërë me hije. Kush është një? Kush është një? Apo ta them prapë namin në fermën VIP. Një personazh që ka VIP-a që ne kemi në Shqipëri do të vogël. Le të themi që gjithë emrat që kanë përmendur deri tani, besoj do ishin do bënin namin, nëse do futesh në ferm, duke filluar që nga Çileta, Elvana Gjata është përmendur, Sinan Hoxha është përmendur, dhe shumë personazhe të tjerë, mendoj se do ishin shumë interesant. Kushdo që tjetë kam përshtypjen që formati do jetë i tillë që do arrit audienca dhe do ndiqet. Po nga emrat e TikTokut, kë do publiku të ketë aty brenda? Është e rëndësishme edhe kjo të masim pak pulsin e publikut. Më shumë në fakt nga të gjithë personazhet. TikToku ka mbetur pak në hije, më shumë janë diskutuar këto personazhet VIP më së shumti, sepse nuk kanë dalë dhe shumë emra nga TikToku që mund të jenë. Por ka personazhe ndryshëm dhe besoj që do jenë personazhe që ndër tjera përcjellin vlera, jo këto personazhet e TikTokut siç kemi mësuar her pas here që bëhen pak të mërzitshëm dhe nuk na përcjellin ndonjë gjë të madhe. Okej, do duhet të shohim. Por më duket Alma Andi ka disa emra nga TikToku. Para të shkojmë tek video. Erioni s'ka thënë asnjë emër deri tani. Po do, po do. Bën që të parakaloj njerëzit e shtëpisë. Deri tani mua tek lajmet nuk më ka ardhur as lajm për të lajmet. Vetëm as lajm për ta lexuar. Erion, ti nuk lexon webin e Vision Plusit ti vjen. Webin e lexoj. I tha emrat pra Çileta. Por nuk lexon webet konkurrente, nuk i lexojnë. Andi kush ishte nga TikTok Andi? Un kam dëgjuar Dionis Bibën. Nuk e di sa e vërtetë është. Dionis Biba. Po, ajo që kam dëgjuar unë. Okay, nga personazhet e TikTokut, po. Qart? Kaq. Po kaq, a vash dash. Kaq, ka dash shumë nga TikTok. Ne do të dolëm live ju me gjumë. Ne menduam po bëjmë edhe argëtuese, jo vetëm t'ju marrim informacion me këtë pyetje që lexova unë. Po nuk e di pse ky ka si. Janë shumë gjë. Ti ke ndjerë magazin këtu. A ne do të janë vetëm ti nuk e ke parë, do ta shoh. Regjia ka qejf që na u gjithmonë shumë afër me Andin, domethënë. Mirë, shumë mirë, s'po përgjigje me që i pash. Ne kemi xhan një tjetër, do përgjigjesh ti patjetër që do përgjigjesh. Kemë atë punë. Shej Andi ka shlar, unë nuk shoh shlar. Po unë mendoj që nuk e dija që ti. Po, unë e di që ti i syze, ne i mirë, ta njësi me njërë me ca pyetje fshatëshe. Jeni mirë? Jeni mirë me fshatin, Andi tha rrethohet ta. Kemi kohë që se kemi frekuentuar, po... Se kemi frekuentuar, pra. Duhet të marrë nga familja. Nga informacione merë në biologi, në shkollë. Jeta shojmë, jeta shojmë, se sa këtë e jeshtë. Në biologi unë kam ngu, shkam qëke. Nuk kam qëke në cime. Po, po, i si nuk e ke, e ke klapa me arma. E të merë, më të merë. Ok, ok. Më e bëse, në cilizomë rëndi, më cilizomë rëndi. Ok, ne duam fshatin të dy, prandaj po sillem me kështu. Allah. Ta nisim me njëherë, sa kohë duhet që domatja të bëhet gati për të ngrënë që nga momenti i mbjelljes për afërsisht? 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj. Damotja pra.
hithni zarët. Ku mbillet domatja më e mirë në Shqipëri? Me që doni ta vështirësojmë akoma më shumë. Ne s'kemi mbaru për universitet kujsor, në institut. Te tregu është një që ishte shumë mirë, unë i marr aty gatë. Sa kohë zona e mizoqes normalisht në shultësirë. Po pra, më thuaj pak, a është zona ultësirës perëndimore që bëhet domatja më e mirë? Nuk kam e sigurt. Si më pse pyet për këtë? Unë po të pyes ty, sepse po dua të di se ku i bën. Përgjigjen, përgjigjen në web, e, përgjigjen e saktë ti se ke në web. Jo, jo, tani jo, me amendje 1 2 3 muaj, sa kohë do të piqë domatja, shkurt më veti. Që në momenti që ti e mbjell. Po. Unë mendoj 2 muaj. Pra, e merr nga unë mendoj 2 muaj. Ju farishtja atë bimën e vogël. Të gjithë farishtin e mbjell. Do 2 muaj, do 2 muaj. Pyesim për siguri. 2 muaj, 2 muaj. 2 muaj thua ti, okay? 2 muaj tamam. 2 muaj. Ha, si jemi? Jo, unë i kam pëtu, që të përgjigjim? A pra, 2 muaj e jo? Jo, 3. Jo, 3. Do 3. Po mirë, se unë hapa përgjigjim. Ne i hamë patë pa bërë. Ne bëjmë ndryshi. Ne bëjmë ndryshi, pra, ne i kam 2 muaj. Se unë i marë për 2 muaj, i bëjmë të shumë. Gjithë në pytis unë e gjeta, se gjeta ku bëtë domatja me mirë, mirë pas. Mirë, me të shfar u shqehen lopët? Me të treja, ato e nga që i ka lezuar, dani që të bërë. Me jonë. Ska që lërë andin jashtë. Po pra, është me jonë të me krundë të bërë të. Me të treja. Me të treja. Aja në të thatë, se në basë... Me jonë që po, bari thatë po, se që ajo që... Jonë që krundë, bari të thatë. Me të treja, po edhe krundë, po. I ha, lopa. A ku mendoni se në mëngjes do diçka tjetër në treg? Ore lopa. Ka një kafe. Lopa, tam lopa kafsh. Nuk e ti këtu am njëri. E di lopa, lopa ha çat çat ti javësh. Çfarë ti javësh? Edhe po ti lësh aty gjithë ditën e ha lopa atë. Pastaj do ti bësh ato pjesë ti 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 heqësh ato pjesën ke stomaku që ti anë nxjerrësh ushqimin nëse ha më shumë se nuk e punon truri. Okej. Ka një sapo foli edhe për psikologjinë. Jo, nuk i punon. Psikologjia lopës është nuk i punon truri kur ha. Po ta lësh aty ha gjithë ditën. Për punimin e saj ushqimit merr kohë, por okay, edhe këto detaje shumë interesante. Ku ikim tani? Do shohim vetë. Prandaj lopa po ta shohësh lopën kur ka ngrënë. Rrëdhe për typet gjatë kohës që kanë ngrënë. Kerja ne morëm vesh. Ju ftesë për një film për në ditë të lutë. Po sa më shpejt për këtë. Që ka autor më duket, që ka bashkë autor. E jo më thënë që s'kishe lidhje me fshatin. Jo, mo jo, Andi. Andi ka dalë nga lojë. Andi pyetje, ka e joni lidhje. Më tha, ma lë këtu dhe thot mos lexo. Më fal. Të lutem. Si bëhet kush shikoj. Shkoj. Tani, kush e bën vezën më të madhe? Ha. Pula. Struci e bën vezën më të madhe. Po se i tra aty va kemi. Okej. Pula. Jo e di. Pata apo rosa? Pata dhe rosa konkurren me njëra tjetrën. Mendoj që kërë dyja me jo. Pata ndoshta. Pata them don. Ti pse thua gjithmonë çfarë them unë? Po ti dim shumë pra. Pata apo rosa? Po strucin këto të tjerë. Po, pata apo rosa? Të janë një nivel, më duket. Pata, pata. Ja në nivel lokal. Kemi struca në Shqipëri? Po. Ne kemi vetëm po. Kanë bërë kështu kopra. Ama do dalim bllov, do bëhemi meme ama. Mos pyesni më kështu. Okej, këto pyet. Ju jeni në fund. Okej. Ha, ti da bën më të madh. Pata, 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 po. Pata. Ecë me pyetjen e fundit. Cila nga kafshët është ripërtypse? Deri, Delia, Lopa. Sa po na e thamë. Tashin çfarë që mora gjithë ata. Po prit tani një sekond. Për ty pse what do you mean për ty pse? A do ta shpjegoj, do ta shpjegoj. Gjitarët të ri për typës janë gjitarë të cilët përpara se të për, do të thon, pasi për typi një herë, ushqimi kalon në organizmin e tyre, rezervën edhe një herë, për typin edhe një herë dhe pastaj e konsumojnë. Pra ai dëgjuat edhe herën alternativë. Lopa, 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 lopa deri edhe mos e përsërisni lopa. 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 Un lopa di Dela se kam parë me vonë. Ah, aman. Si kam parë Delën të ripërtypet. Mm. Edhe mbas, më sa duket as deri. As deri. As deri. Të treja. Po si ishte të treja opsioni që ti zitin të treja? Po. Po mirë, pak më sipër. Po, po. Pak më sipër çfarë bëj? Po, ai po parë, Jon Xhe Krundë dhe Bart të thata, ishin të treja. Të treja ishin këndë të treja. Po mirë, një i gjetëm. Me hile e bën për leje. Gjithsesi ndërta të tre unë mendoj që Rioni duhet të bëjë një ftesë. Po. Unë ndan ditë shumë banor mirë të fërmë. Po mirë, një sekondë tani. Ço bën gomari në diell për shkakun? Rri. Ngrohet. Jo, pra jo, bohije. Bohije po, pse morë Rion? Ja po fshatë. Po fshatë. Për sa duket janë shumë të informuar nga jeta e fshatit. Ne pyetjen e quiz tjetër. Jo, kaq kishim për momentin, se kemi se çfarë ju ngacmoi më se nuk e dim se sa dëshirë keni të bëni punë fshati. Jan punë shumë mira, punë të fshatit janë punë të mira, janë punë që janë dhe punë të lodhshme aty. Po janë të lodhshme, po. Ju keni qef vallaj. Tani kalojm pak, prandaj fermerët duhen subvencionuar, duhet. Po po po, ti lajme besoj ke një 3-4 gjëra për thënë se është shumë çipashitur, ëh, mos harrojmë ju Glindje.
Po, në basi të fillojnë të shikojnë fermën, besoj do sensibilizojnë për të kaluar pak edhe nga pjesa e fshati për të dhënë më shumë vëmendje. Pra, sepse realisht të gjitha këto që ne konsumojmë, prodhohen në fshat. Dhe kështu që ne duhet t'i kthejmë sytë andej. Kështu që ferma do jetë edhe një pjesë e kësaj. Po, pra, vjen përmes një reality show, një shfaqje televizive që përveç se do ketë VIP-a, që ta mos ketë fshati atë konotacionin e keq, vjen në fshat, punë fshati. Jo, më punë fshati janë punë që bëhen, sepse po mos ketë punë fshati, po mos ketë fshati, nuk do ketë as. Nuk kemi çfarë të konsumojmë. Mirë, do të thotë, qytet nuk duhet aq e shëndetshme. Duhet të rikthehem edhe një herë portaleve, emrave që përfliten. Kishon edhe një herë lajmet me ndihmën e regjisë, në mënyrë që të kemi komente edhe nga disa tituj. Dhe të ftuarit na tregojnë çfarë është vërtet dhe çfarë jo, se diçka ngjashme. Çfarë kanë shkruar? Shtëpi stall liçen, ja se si do të jetojnë personazhet në ferma VIP. Liçen? Pra liqen? Ku, thonë ju? Ku ndodhe? Nga këti nga... Po pra, sepse lokacioni nuk dihet. Ku mund të ndërtojt ferma, se gjitha si përpaqesh? Këti liqenit dëmres. Jo. Ty thua ti? Po ti, Andi, kur logarit liqenit? Ku në ndonë në kashar? Ku në liqenit në kokë? Jo. Nëse këti liqenit kasharit? Jo, po unë e di që ferma po bëhet ndej nga autostrada Tirana Elbasan, po... A thua jo. Po, zdo të ato të thua jo, a thua jo. Që që i bje liqeni Fargës? Po, i Fargës pra i bje. A ty me ndonë, ja, që këndër të atë? Si ku. Po ndoj lejmë tjetër, që këmi ndoj lejmë? Po ndë arkitektës që të gjetë dhe vendin fix. Se po këta dhe pak të nga të regojnë dërtimin e tokës. Po më falë, ju nga pysti edhe thoni pas taj pëse fisti. Zbulohet personajë i njohur që do tjetë banori ferma VIP. Pra, shkruhet poshtë Beskallaku, po pra, folëm për... Unë sa po e hodha poshtë e lajmë, më falë. Ne, se Besi ka dalë edhe tek... Po, kemi parë me këta me video, po, pra, një teaser. Është diçka aty brënda, po se qëfar, ma të ishë në të Andi, do shta mund tjetë ajë personajë i të Andi. Po, që në këtë rast është pjesë e strukturës. Mirë, lajmë e tjera, kemi ndo një haper që duhet të ndajmë? Se zbën, ose më sak në e argumentojnë stuarit tanë. Adora Dushi, moderatore e ferma VIP me Beskallakun. Andi, si me ndonë, do ishë një duo e mirë në moderimin e fermës? Andi nuk thot fjallë të këshia. O, pe të moret fjallë. Tu ati në televizion, pa se po në Instagram. Unë ato do thoja, thashi, do thoja jo. Sa bravo. Jo, nuk mendoj se... E para nuk mendoj që Adora e ka në planet e saj moderimin e një programi në Shqipëri, duke qenë se ka dhe punë të tjera në Amerikë. Nuk është se është dikush që është pa punë. Edhe pa angazhime. Po nëse futet në fermë? Jo, asë në fermë nuk mendoj, sepse ta thash, duke qenë se ka angazhime në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mendoj që do t'i lërë angazhimet atje për të qenë 3 muaj ose sa mund zja si ferma. Nuk mendoj. Unë nuk mendoj që do jetë fare. Por ne nuk e di mende në çfarë roli. Unë nuk mendoj që do jetë fare. Le të dali, pa e thonë. Le të dali. Si e shë? Shikani se po më fut Andi në sa kështu që ndoshta mund të jenë. Mund të jenë thjesht promo, truk? Zdi gjonë, ti the. Pra, nga të smojnë portalit të. Nga të smojnë portalit, nga të smojnë... Pas besoj se... Zdi gjonë. Unë s'ta gjithë, ti the. Jo, unë e sa shumë, unë duke marrë nga kjo e jotja, po mendoj që mund të jenë kjo? Edhe ndoshtë? Po, një politikan që të doni të shikoni në ferm, e kësa shikoni politikanë të tanë. Në ndokën. Do thaj e Sali Berisha, po Sali Akurse është arrestuar. Po mund të shkojnë në shkërë në gjurë. Do të marrë i stendot në fermë? I bëhet, i bëhet, se adresën e shpisë e ndronë, të do të transferojnë në fermë. I bitë kalosh dhe pronë në mërë të ti. Do jetë pazonjën e ti për qërëtja. Me ka marrë me qëra? Me ka marrë me qëra? Me kontrat qëra? Me kontrat qëra, ja. Shkëm dhe disa tituj tjerë. Si dhe në tjerë në ashtë? Dhe gjëna ndimon, Beskallaku pjesë e ferma VIP, në qëtë farë rolë, okej, këto e folëm, e diskutuam dhe nuk e dim akoma një tjetër e gjë. Po bëjmë se ku nuk e dim. Dhe besoj ke përti ka Nardi Dota ose Spartak Gjela. Nardi dhe ishte përtejmë më mbletë. Okej, Spartak Gjela. Nardi dhe ishte Spartak Gjela. Mjeri Lopët dhe punojnë, po këto e kemi kuptuar, do jetë punë fshatin me fjallë të tjera. Pa makineri, Mjeri Lopët, ta themi. Në të shumë në njërë tjetë. Më mirë se se shumë vështirë mjële lopëve dhe në mënyrë... Ke përguar që në njërë të përshka? Jo, në vetë jo, kam parë plotë, por vetë jo. E, para me të bërën... Po mirë. Po më do mësonë aty të mëjë që dojë... Nuk është vetëm shumë, e mirë dhe duhet gjitha kabësh, duhet gjithë... Mirë, a do më thone, a do përmëndin do një e mërë që... Me ndoni që do ishte interesant... Prit Po ja, dhe ishte shumë interesante, ishte vërtet ju të dy të bënit emisionin nga ferma. Këta të dy, po jam jo që të dy, po... Këtë dërë më një që letëm të...
Mund ta bëjmë, po i bie sa personazhe janë të intervistosh në një, kështu që. Po do e bëjnë ata se do vinë personazhe kur dalin, do vinë në studio, kështu janë si fenomen. Sepse ne 7-5 nisim praktikisht do zgjohen me. Unë doja Enida Malishin të ta provonte një herë Fermën, nuk e di pse. Do të thënë se është një ikon mode për shembull, dhe doja ta shihja brenda në Ferm. Në të kundërtën asaj. Po. Sinan Hoxhën gjithashtu. Po Sinanin pse? Po, duke një tipin e Sinanit. Kapa kënaqësi e gjithë fshatit. Është kapa në Tiranë, normalisht i shkon fshati. Tjetër. Në fakt, po të linit mendoj, e thura. Po të shumë interesantë, po të shumë një vërtet deputet. Se Enida Malishi nuk të du goca? Jo, po kështu, goca modele, goca shqe. Ja këto që kritiko, po të qështa fragile, shumë delikate. Mos më duken interesantë ato në Ferm, ja. Shumë e pritshme që do bëndë si delikate, nuk di bëjmë punët, është e pritshme. Po do dalin jashtë? Po le dalin, po prapë tuk është. Amano. Nuk do të shtoj. Deputet e pak në parë? Deputet e ishte shumë interesante, sepse është e që tha Irioni Fermerët, njerëzit që jetojnë në fshat duhen ndihmuar, dhe pse jo ta provoj njëherë vetë si janë këto punë të rënda të fshatit. Po, nga ajo ulësja e parlamentit, të shkoj njërë qojnë topër. Nga makinat luksoze, nga vilet luksoze, apo nga ndinësja parlamentit. Apo ku shkove të bëjt takim një orë, dy orë atje, provojnë atë prodhimin që kam brata, e thua, wow, sa i mirë. Unë do doja dhe Blona që rejti njërë brënda. Do doja që ishte brënda. Emrat të tjerë vetëm po të mbini kontratën e autorisë. Mirë, ne. Për shumë, kurse nga personajet e vizionit, për shumë brënda që unë do qikoja, do ishte Jeffrey, do kësha qërta qikoja. Okej. Brënda në shpi. A Groni? No, Goni nuk shumë. Njëri nëse tjetëri? Që njëri duhet atje Goni, do duhet jashtë. Njëri pojnë. Për support. Ga lajme të asë një se do nga bitë qikë më shumë pumë, pasë në të kështë. Që mos të bërë në të mëjë. Asë një lajme. Asë bërë hirë janë dhej. Vilmën e sporti kështë që ta shikoja në fermë. Duket gocë fshatë? Nuk duket gocë fshatë, po i bëmë punë dhe e shpisë. Êshtë sportive. Vilmën dhe a shikoja nga këto tonë, edhe mundën e ekonomisë, mundë e lejtë. Po mundë pëse? Se mundë? Apo nga që ka folu gjithë për halë? Të bëj bugjetin. A, interesante, pra i bënë mi logaritë e pra. Që që ta tre personaje nga vizionit do doja të shikja brënda. Po për te vizionit, Erion? Për te vizionit? Besoj që kushdo personazh i cili do të hynë në këtë lloj reality show do ndryshoj nga pritshmëria që njerëzit kanë jashtë. Për këtë vjesh i bindur, sepse nëse ti je një personazh jashtë dhe thua wow, ky është shumë i shkafët, është shumë i mirë, ua do bëj namin, kur futesh aty brenda, çdo gjë që ti ke që bën jashtë zerohet dhe ti je një tjetër person brenda. Domethënë ti je ai personi jot i fshehur brenda vetes tënde dhe kështu që është shumë e vështirë për ta kuptuar se çfarë do të bëjnë. Kështu që kushdo që të juon duhet i shoh se si do sfidohen atje, se sa më shumë emra të cilët ti i shikon jashtë thua wow, ky emri po më intrigon ti atë brenda, por realisht emra që vjen brenda do dalin. Domethënë janë emra që ti sot ta marrë mendja që mund të bëjnë namin brenda, por ama ka për të shpërthyer. Sepse zakonisht emra që kanë shumë pritshmëri. Ndonjëherë ndodh që fusni te Valbona Memën, jeni që jeni që do fusni si nën Hoxhën. Valbona pa pasë do kushë Valbona Selimllarin. Ja, s'bes. Po edhe Valbona Selimllari është. Ishte do ishte interesante aty. Interesante. Që zgjedh të bëj punë te fshatit. Mirë, na that shumë. Po ne thamë vetëm punë fshatit. Po të mendosh se sfidat që janë aty brenda? Pikërisht pasë nuk folën fare për sfidat. Mendoj që formati është i tillë. Derisa të nisi formatin do na kënaftoni ja 3 herë, kështu që do kemi për çfarë të flasim, kështu që por ai vonë në takimet e radhës të detajet më të hëshme në vizionplus.tv dhe në rrjetet tona sociale, derisa të fillojë ferma do keni informacione të rpasërshme. Po këtu të 7-5 do mundohemi të kemi ndonjë gjë rpasëre se në fund fundit kur fillon të çadalli nga fshati. Së shpejti, së shpejti. Emrat ju a thash, prezantuesit ju a thash, na thoni pra datën. Cili është? Cila është një datë mbar që keni qef ju? Që keni në numër. Se nga ne varet? Po jo, thjesht po ju pyesim. E të themi që do filloj. Unë jam shumë të hënën e parë të çdo muaj. Jo, pyetja tjetër është kur do jetë spektakli kryesor? Do jetë një herë apo dy herë? Cila ditë? Jo, po që është struktura, po pra, këto duhet na. Këto duam të dim vetë ne. Jo, po të gata ti. Mos punoj Visa Plus. Pas asnjë dim gjë. Ti nuk e ke idenë anë vrapi çfarë do të ndodhë. Ti je gazetar investigativ te kjo bota e showbizit, kështu që. Ne të gjitha pyesin për ditë. Edhe duhet i them këtu patjetër. Në shtëpi brenda këtu. Jo, ka, do të them Instagramin tim. Të tjera, Andi, me siguri. Jam me sigurt. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Që na e bëtë jetën e fshatit kaq të bukur. Duam të jetë hënë informacione i morë. Po. Por këtu do jemi për të marrë akoma më shumë informacione, sa më shumë i afrohet data. Le ta shijojmë së bashku një program që shkon për gjithë familjen shqiptare.
një program që familia ulet edhe nuk shqetësohet, nuk mbaj pultin në dorë për të ndruar kënaqësi. Inshallah nuk fillojnë zihen motor se aty familja ti le të zihen sa të duan, bukur gjan sherri edhe në ferm. Nuk përdorin ato, nuk përdorin shat, lopata, çfarë. Do janë shumë të lodhur. Do kenë vegla për të përdorur. Ka shumë do flen herës nga lodhe, kjo është e sigurt, kjo është e sigurt. Vegla, vegla kauçuku, jo vegla. Pyse ka një gjë për shembull, ka ca punë që duhen bër patjetër në orën 6 të mëngjesit. Kështu që duhet të çohen. Dhe do jemi këtu me ekranin e madh të Vision Plus dhe dy kanale të dedikuar në platformë. Po shpia, është luks apo det? Fermore është luks. Këta nuk e di pse kanë ardhur. Unë kam lexuar në portale, jo se i kam shkruar ja dy gjëra. E di që shtëpia do ketë tre struktura banimi, një shtëpi e përbashkët 450 metra katror, lexova te një portal, dhe dy struktura të tjera që të shërbejnë për agajin. A jepet me shera kështia pas fermës? Ose një tjetër për të sfiduar që do sfidon në spektaklin e ratës. Bukur, pra e jo, e mendove dhe njëherë? Që që do t'i mësën, do t'i mësën kur filloj. Nuk do bëte sens ishte luks në qofë se flasim për fermë, nuk e di. Jo luks, po what's the point pas jo luks, por e bukur do jetë, do jetë një ferme bukur shumë. Shumë Gjordana Andi, shumë faleminderit. Faleminderit. Për kohën dhe bisedën dhe informacionet. Faleminderit dhe ju që s'na thata asgjë të re. Shihemi, po ne për këtë jemi këtu që të mësojmë më shumë nga të tre ju. Qepët, domatet, patatet, bashkëtesa me kafshët. Bashkëtesa me kafshët, lopët, delët, derrat, edhe tjera. Patat, rosat dhe pulat mos i harroni asnjëherë. Ne zbulojmë në takimet e radhës me këta të ftuarit tanë. Ne shihemi të hënën me 7:05.